Doja Felaj, nga ana tjetër Ali Beaj thotë që majoranca po bën ato që ne kishim frikë, ose ato që mund ta mendonte çdo kusht, përsa kohë nuk po digjen raundet, ose paktën u dogj raundi i parë, ka gjasa që ta zgjedh vet me votat e veta në raundin e fundit. Ka gjasa të ndodhi kjo? Gjithçka nëse do të zgjidhet në raundin e fundit, nëse opozita të cilën e kemi ftuar që do të shfaq konsensus dhe edhe të vullnet të mirë mbi të gjitha, nuk do ta shfrytëzoj këtë moment të uljes së bashku për të shkuar drejt një presidenti konsensual. Palët janë ulur së bashku, kanë diferenca, nuk janë larg në ato që japin si identikit ose si profil të presidentit të ardhshëm. Madje edhe kur dëgjoj deputet të opozitës, edhe sot që pata rastin t'i dëgjoj sërish në konferencën e kryetarëve, shoh që ngjajmë si 2 pika ujë në përshkrimin që bëjmë. Teorikisht. Po. Mund ta themi edhe kështu, po, sepse sigurisht edhe kur e përshkruajnë kemi parasysh edhe ato që thotë kushtetuta, por jo vetëm kushtetuta, sepse kuadri ligjor që mund t'i referoj profilit të presidentit të ardhshëm është më i gjerë se sa ajo që thotë kushtetuta. Si gjërat më bazike rreth figurës presidentit. Por ajo që unë gjykoj është opozita nuk mund të përdori si justifikim faktin që kjo është një fasadë, ky është një teatr. Shikoni, po ju kthej pak më parë në kohë, para zgjedhjeve të 25 prillit. Të njëjtën gjë, të njëjtën arsye përdori dhe për të bërë bojkotin e kuvendit dhe për të bërë protesta. Këto tha, nuk marrin pjesë një parlament fasadë. Opozita e ka frikën e procesëve të ngjashme për zgjedhjen e presidentit. Se fasadë, dhe çfarë ndodhi që opozita përjashtua nga çdo lloj pushteti në kuptimin që i bojkotoi, nuk mori pjesë në zgjedhje lokale, nuk mori pjesë në zgjedhje përgjithshme, një gjë të cilën në fakt sot opozita e pranon si gabim, por që ashtu sikundër unë dëgjoj të shfaqen në fakt në gjatë konferencës së kryetarëve ose më shumë se sa aq, mendoj që janë akoma tek e njëjta pikë, sepse nëse e kanë të qartë, nëse e kanë realisht të qartë se çfarë duan dhe besojnë që kuptohemi në atë gjën që themi, do duhet të procedohet me emra. Si mundet të thuash që a duhet kjo është fasa, opozita garanci dhe nuk merr as përgjegjësinë morale para publikut që pjesëmarrja jote, se tani procesi po econ dhe ne nuk kemi më te kriteret. Kemi nisur që në prill në procesin, nuk kemi nisur në 10 maj. Sigurisht. Procesi formal filloi në 10 maj dhe që përmbajtja e të cilit lidhet eksaktësisht me mbajtjen e raundit. Duhet të jetë një president konsensual. Dhe nuk po rifet tek emrat. A do të jetë një garanci? Dhe nuk mund të rifet me logjikën, të lutem, që na e lini ne juve këtë gjë. Po pra, se ju nuk keni legitimitet. Pse të mos ju alim aty? Pse të mos ju alini aty? Sepse kjo nuk është një çështje pazari.